Administrata zgjedhore po bën përgatitjet e fundit për të siguruar mbarvajtjen e procesit zgjedhor të 25 prillit për Parlamentin e ri të Shqipërisë. Fletët e votimit janë prodhuar ndërkohë, ndonse modeli i tyre u përgatiti fundit mes debateve për emrat apo për numrat. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe shoqata të ndryshme po zhvillojnë edhe pak ditë para zgjedhjeve demonstrime me votues për herë të parë mbi detajet e reja që lidhen me modernizimin e procesit të votimit. Çdo gjë është në rregull. Dje ka mbritur dhe partia e fundit e fletëve të votimit. Tashmë fletët e votimit për të gjitha qarqet dhe për të gjitha qendrat e votimit ne i kemi në magazinën e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ka filluar shpërndarja e tyre dhe sistemimi i tyre për çdo qendër votimi. Dhe do të bëhet transporti pasaj për çdo KZZ. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Celi Bashi bëri këto komente nga mjediset e gjimnazit Qemal Stafa, ku maturantët ende bëjnë demonstrime të votimit për të qenë sa më të saktë në votimin e tyre të parë. Votimet, procesi votimit nuk do të bllokohet dhe këtë e them me siguri të plot, por vazhdojmë të kemi akoma probleme në lidhje me emërimin, me caktimin e komisionerëve të qendrave votimi dhe me zvendësimin e tyre ditën e fundit. Edhe në këto ditë kemi kërkesa për zvendësim të këtyre komisionerëve. Zgjedhjet e kaluara, motivimi të rinjve për të marrë pjesë në votime ka qenë shumë i ulët, ndërsa si vjet të gjithë vëzhguesit konstatojnë një vendosmëri dhe angazhim më të madh të tyre për të votuar. Më zonë për presa dhe ditën që t'jape dhonë zgjedhjen time drejt njëtarën me sa më të mirë dhe si pas idealeve tona. Mbështetjen ndaj të rinjve pika më kryesore që t'jetë mbështetjen ndaj të rinjve, mbështetjen ndaj maturantëve, mbështetjen ndaj atyre që për të parë prekin universitetin që të kenë një ideal tyrin që të dinë si të formojnë të ardhmen e tyre dhe jetën e tyre në Shqipëri. Prandaj ju bëj thirrje gjithve, qoftë një parti politike apo tjetër, të shkojmë në të dilën e ardhshme më 25 prill dhe të vendosim votën tonë në kutin, sepse vetëm në këtë mënyrë do të mundemi që ne si brezi i ri të ndryshojmë të ardhmen. Një mundësi e mirë është dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i cili ka hapur garën për operatorët që përdorin pajisjen teknologjike për të skanuar votuesit në ditën e zgjedhjeve. Kjo është një plus shumë i madh sepse ata integrohen me aftësitë e tyre dhe ndërthuren me pajisjen teknologjike, e cila jep një benefit shumë më të madh. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka zhvilluar një program edukimi të votuesve në të gjitha shkollat e mesme publike të vendit në bashkëpunim me Akademinë e Studimeve Politike. Nga diskutimet me të rinjt, për fat të mirë ndihet që do ketë ose ka një interesim më të madh për të marrë pjesë në 25 prill për shkak të mënyrës procesit votimit që ku do të ketë mundësi të zgjidhet edhe kandidati, do të ketë një vot preferencial dhe nga pyetjet e trimve, nga diskutimet me ta po konstatojmë që ka interes, ka shpresë që ndoshta vota e tyre është edhe më e vlefshme këtë zgjedhje, duke pasur parasysh që mund të zgjidhin kandidatë të duhur. Në zgjedhjet e së dielës për herë të parë votojnë rreth 107.000 të rinj dhe nevoja për të informuar ata mbi procesin zgjedhor, si edhe për të ndërgjegjësuar për rëndësinë e ushtrimit të drejtës votës, është shumë e madhe. Mbarvajtja e zgjedhjeve po kërkohet nga gjithë faktorët vendas dhe ndërkombëtar për të zgjedhur një parlament përfaqësues me zgjedhje lira dhe të ndershme, të cilat do të përshpejtojnë edhe integrimin evropian të Shqipërisë. Për Zërin e Amerikës, Ileana Golli, Tiranë.